Receta sekrete për bark të sheshtë, ja si ta përgatisni. Çdo njeri është në kërkim të metodave të thjeshta dhe efikase për të pasur trupin më në rregull, e për të ndjerë më mirë me vete. Depozitimi i yndyrnave në zonën e barkut është një proces që mundon shumicën e njerëzve, veçanërisht femrat. Sipas Healthline, në këtë video do ju sillim një recetë e cila ju vjen në ndihmë nëse përdoren në mënyrë të rregullt. Bërësit që u duen janë: uthull dhe 2 lugë çaji, 1 filxhan me lëng citroje dhe 1 lugë me mjaltë. Përzjeni të gjitha përbërësit në një blender derisa të fitoni një masë homogjene. Pijeni këtë pije mrekullisht me yndyrë djegëse para darkës dhe në drekë çdo ditë. Rezultatet mund të jenë më të shpejta. Shumica e grave kanë përdorur këtë pije në kombinim me stërvitjen, gjithashtu edhe me dietën e kujdesshme. Nëse jeni më të ndjeshëm ndaj uthullës së mollës, këshillohet të mos e përdorni. Në mënyrë që vlerat e saj të jenë më të mira për organizmin, duhet ta përdorni gjithmonë me kujdes edhe nën mbikëqyrjen e një eksperti.